Unë sonte po ju drejtohem në emër të këtij koalicioni dhe më duhet ta pranoj sfondi me ngjyrë të kuqe sikur na shkon më shumë. Të dashur vëllezër dhe motra. Ne jemi në një fushatë për zgjedhje lokale, por Ju të gjithë e dini, mesazhi i këtyre zgjedhjeve nuk është lokal. Mesazhi i këtyre zgjedhjeve është kombëtar. Dhe këtë mesazh më 19 tetor ne duhet ta përcjellim në mënyrën më të fuqishme të mundshme edhe atë duke siguruar fitore që në raundin e parë të zgjedhjeve. Unë jam i lumtur që qëndroj pas dy emrave që lidhen për qytetin e Gostivarit, sepse e di që ata në zemër kanë dashurinë për këtë qytet dhe në mendje kanë vizionin për atë se si do të duket Gostivari nesër. Vendi im, këtu kam shpi, këtu kam varre.